Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Në ditën e sotme, unë do të bëj një video ku tregoj dhuratat që mora në Shqipëri. Si e keni parë dhe në videot e kaluara, unë kam bërë disa vloge në Shqipëri, pra në Voskopoj dhe në Pogradec, dhe e qëndrova rreth 2 javë, kështu që jam rikthyer sërish në Zvicër, por u riktheva me disa dhurata me vete. I kam futur të gjitha tek kjo çanta. E gjitha është plot me dhurata. Dhe pa humbur kohë, po e mbaj çantën këtu. Në mënyrë që ta kem më të lehtë për t'i marr. Atëherë, çfarë të më kap dora do nxjerr? Është kjo çanta. Është çantë kuqe, verore. E vogël, unë nuk preferoj shumë çantat e mëdha. Ju tregoj për dhuratën tjetër. Siç mund ta shikoni, është multivitamin, pra është një suplement në të cilin janë të gjitha frutat e kuqe. Është nga LR, pra besoj se të gjithë e njini firmën LR, dhe është daily vitamin drink, pra është një pije e përditshme me vitamina. Këtë pije, ose më sakt, pije mund të quajmë, ma ka dhuruar motra, sepse disa ditë nuk unë tjeva mirë në Pogradec, edhe në base ishte ndryshimi klimës, i ujit, dhe nisa të pikë të dhe me të vërtet që sikur erdha në vete. Faleminderit, motra. Mora këtë çantën. Është një çantë e zezë, edhe kjo e vogël, sepse unë çantët e vogla i pëlqej dhe njerëzit që më rrethojnë e din këtë, i din pra shijet e mia. Ka dhe këtë zinxhirin dhe shkrimin gol, që mua më pëlqen shumë. Mora këtë bluzën. Më pëlqen shumë ky dizajn me këtë zemrën. Pra mbrapa e thjeshtë dhe përpara është një t-shirt. Si që keni parë në video të tjera ose në Instagramin tim, i cili është Ejona Vlogs, mund të më bëni follow, unë shpesh vishe me të zeza dhe shumë rrallë me ngjyra, më pëlqen shumë stili black. Këto kanë që në një kuti, po për shkak se zdoja të zia shumë në valiqe, unë i kam gjenë ka kutia dhe i kam thurë në një qese. Janë këto sandalet, më pëlqyen shumë, është një stil shumë i bukur me këto ripat lëkur kafe, edhe kam dhe një çantë që është kafe lëkur, kështu që do kombinoj shumë mirë, besoj, edhe është një stil i thjesht, dhe me këto tre tokzat këtu, më pëlqyen shumë, i provova, edhe tregoni shumë bukur. Dhurata tjetër është Foreo Luna Mini 2. Besoj që është Mini 2 ose vetëm Mini, nuk e di, ka dhe Mini 2. Më duket se është pak më e vogël. Për këtë pajisje do t'ju flas në një video të posaçme vetëm për këtë pajisje ku do t'i bëj një review sepse unë akoma nuk e di se si është. Por nga review-t e tjera që kam parë, bën shumë mirë për pastrimin e thellë të lëkurës, sidomos në vajzat që përdorin make-up, po pse jo dhe vajzat që s'përdorin, bën një pastrim shumë të mirë të lëkurës, unë nuk po them asgjë tani, thjesht po ja u tregoj pak, mund ta dëgjoni zhurmën, ku është mikrofoni, pra ka këtë pjesën këtu dhe këtu që mund t'i bëj masazh lëkurës ndërkohë që e lajm. Po e fik.
Dhe besoj që këtu do jetë bateria. E karikon dhe gjithçka është ok. Në ditët në vazhdim, do të bëj një review për këtë produkt dhe për përdorimin, si përdoret dhe se a ka funksion të mirë në lëkurë ose jo. Vazhdoj me dhuratat e tjera. Janë këto dy dhurata. E nisim me këtë, është një krem. Jam që jam, po e provoj pak. Erën e ka shumë të këndshme, unë e provova që në pogradec. Pra kjo është era e dytë që po e vendos. Ka një aromë fruta shpylli, të kombinuar me lule, nuk e di, më pëlqen shumë. Nëse jeni të fiksuar pas aromave, do t'ja rekomandoja, është shumë i mirë dhe në momentin që jam lyrën po gradis, kam bajtur shumë orë. Dhe si që mund t'a shikoni, kjo është një dhurat me pamje nga Kosova, pra nga Prizreni. Si që mund të shikoni, këtu është një shkrim i vogël, ku mua më ka interesuar shumë vetëm kjo shkrim, dhe si kur asgjë mos kishte brënda, sepse me të vërtet që më ka emocionuar, kur e kam lexuar, dhe thotë se kudo që shkoj e në zemrën time, mos haroni do jemi bashkë në përjetësi. Kur të shikojsh, më shif mua, të dua lau jote. Pra, kur të shikojsh e ka fjallën për këtë pasqyrën e cila është me motive të vjetra të zonës, si që mund të shikoni, ja dhe pasqyra, këtu mund të shikoni dhe kamerën ku pëgjiroj. Atëherë unë pashikojem, edhe po kujtoj personin që ma dhuroj. Më pëlqeu shumë ideja e dhuratës, se normalisht të gjithë mund të themi që ka dhurata me vlera të mëdha ose me vlera super të mëdha, por s'ka rëndësi për mua, mund të jetë një dhuratë me vlerë monetare të vogël, por ajo që përmban brenda dhe ky shkrim këtu vlen më shumë se sa diamantët e botës. Kështu që mua më ka pëlqyer shumë. Gjithmonë në këtë raste më kujtohet shpreha e madhe e Nën Terezës që thotë që në këtë jetë rëndësi ka të bëjmë gjëra të vogla por me dashuri të madhe dhe ky është një rast konkret. Atëherë dhurata tjetër. Është kjo çanta, mendoj që këtë çantën ma kanë bërë persona të ndryshëm, domethënë këtë çantën dhe sandalet, por mendoj që mund t'i kombinoj shumë mirë së bashku dhe pse un kam një çantë tjetër, vetëm lëkur kafe, po them se do t'i kombinoj bashk. Nëse ju pëlqen ndonjë nga produktet, unë mund t'i pyes personat që i kanë bler dhe t'ju dërgoj linkun nëse i kanë bler online ose diku. Është material kashte dhe shumë verore me një fustan të gjatë ose me një kostum t-shirt dhe me një fund, do të shkonte shumë. Më pëlqen shumë për këtë çantë. Vazhdojmë. Janë këta dy librat. Mua më pëlqen shumë, sepse si që dini, unë e adhuroj make-upin, stilimet e flokëve. Kështu që njëri është make-up për 10 minuta, ku më thonë gjithë shka që duhet për të shndërruar pamjen dhe për të nxjerë bukurin në pah. Dhe përveç me kapit është stilime flokësh për 10 minuta, ku ky libër tregon çdo gjë që duhet të dim për të realizuar stilime të ndryshme, nga elegante, të rafinuara, e deri te kreja joshëse,
për një mbrëmje të veçantë ose për raste të ndryshme. Më pëlqen shumë të dy librat. I kanë 10 çmimet këtu mbrapa, kështu që kjo dhuratë zbulohet se sa kushton, po s'ka rëndësi. Dhurata tjetër. Një nga dhuratat që më pëlqeu më shumë, nuk dua të bëj ndarje, të gjitha më kanë pëlqyer, kështu që mos ju ngelet hatri njerëzve që mi kanë dhuruar, se nuk do të bëj ndarje, por një nga dhuratat që më pëlqeu më shumë është kjo paleta e Huda Beauty-t. Ku ka 35 ngjyra. Më pëlqen shumë sepse unë do ta hap, ta shikoj pak. Ka ngjyrat e tokës, ka ngjyrat e bronzit, të tullës. Gjitha ngjyrat që unë përdor. Kjo është me qese. Atëherë unë po ja heq sepse e kisha mbajtur vetëm për të bërë këtë video dhe nuk e kisha provuar fare. Mund t'ja tregoj. Mbase do të bëj ndonjë review për të parë më mirë se si qëndrojnë në sy, se si përhapen dhe sfumojnë këto ngjyra. Wow, janë super të pigmentuara. Unë provova këtë të kuqen këtu në tull. Por janë super. Si që mund të shikoni. Unë do të bëj një review në videot e ardhshme dhe për këtë paletë. Erdha e mbushu plot nga Shqipëria. Aq sa disa gjëra i lash, sepse nuk kisha më vend në valixhe dhe kam lënë një qese me gjërat e mia për të marrë dhuratat. Atëherë u bëra pak pi, sepse doja që ta hiqja, por gjithsesi, s'ka problem. Jemi pothuajse në fund të videos. Dua t'ju tregoj këtë silolapsin këtu. Atëherë, ky silolaps më pëlqen shumë. Këtu lexon Swarovski, pra rreth e rotull, dhe këta të gjithë gurët janë Swarovski. Më ka pëlqyer shumë, se duke qenë që unë gjatë gjithë kohës shkruaj dhe mbaj shënime në blog, për pjesën e YouTube-it, për pjesë të tjera që mbaj shënime, do me thënë gjatë ditës, ku bëj një plan ditor, edhe më pëlqen, nuk është se do t'a përdor shumë për këto gjëra, do t'a mbaj vetëm për raste të veçanta, por që më pëlqen shumë. Dhe në fund, dua t'ju tregoj dhuratat që i bëra unë vetes time. Janë thjesht simbolike. Është kjo mjelma këtu. Me pamje nga Pogradeci. Këtu lexon Pogradec Albania. Më pëlqen shumë, shumë, shumë. Unë mjelmat i kam shumë qef. Edhe mundohem që gjithmonë të bëj foto me mjelma. Shumë, shumë e bukur. E mora që ta verë diku aty tek pjesa afër televizorit. Dhe këto shapkat me flamurin shqiptar janë shumë të bukura. Unë dua të ndaj një sekret me ju. Unë e kam shumë qef gjërat ose objekte që janë të minimizuara. Për shembull, shapkat që janë të mëdhaja, unë i preferoj kur janë të vokla, ose objekte të tjera i kam shumë shumë qef kur janë në madhësi të vokla. Gjithashtu kam aty tek pjesa katrore. Kam një gotë bire shumë të vogël, kaq, edhe do t'i le afër që të duken lezetshëm. Këto ishin dhuratat që doja të ndaja me ju, që mua mi dhuruan në Shqipëri dhe dua të bëj një falënderim të përzemërt për të gjithë personat që më bën dhuratë këto gjëra të mrekullueshme. Ju përshëndes, ju puth dhe ju falenderoj pa mas. Gjithashtu dua të bëj edhe përshëndetjen e radhës
Përshëndetja e radhës shkon për Artina Arta të përqafoj e dashur dhe të përshëndes. Mos harroni që të më lini në koment cila nga dhurata të duk më interesante ose të më lini një koment çfarë ju të doni dhe unë do të apërqesh për të përshëndetur në videon e radhës. Ju falenderoj që më ndiqni, falenderoj dhe subscriberat e rinj, sepse jemi plot 2500 njerëz në YouTube-in tim. Video e sotme përfundon këtu. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, të më bëni like dhe subscribe në kanalin tim dhe mos harroni që të ndiqni çdo video që unë hedh, duke shtypur zilen dhe t'ju lajmëroj për çdo video të radhës. Bashkë do të shihemi në videot e tjera.